Arti i skulpturës sigurisht që të magjeps, të josh në mënyrën e vet, sepse është të krijosh nga balta dhe ta përjetësosh nëpërmjet materialeve të tjera. Por, do kalojmë tani në libër autor, një rubrikë e cila realisht po të rresh librin, ëh? Shiko, shiko. Se njëra e trosh një libër sepse është pikërisht libri me cilin ti ke realizuar një intervistë me autorën dhe kam dëgjuar një titull me pikpyetje për të njohur më shumë një personazh kam përshtypjen. Kam takuar Eleni Laperi, zonjë studiuese e njohur e artit shqiptar, artit figurativ dhe kam mësuar shumë çka prej këtij butimi. Nuk e dija më herët që Koli Dromeno, po. Një ndër pikturat tona kryesore të artit figurativ shqiptar, motra tone, nuk e dija që zonja në pikturë e kishte emrin Antonia. Nuk e dija përse ajo ka veshur atë kostum tradicional shkodran, edhe përse ka mbuluar portretin e saj me velin. Jo vetëm kaq, por nuk e njeja dimensionin e plot të piktorit të parë realist shqiptar, Kol i Dromeno. Në një bisedë me autorin e këtij botimi, zonjën Eleni Laperi, ka mësuar shumë çka për të gjithë dimensionin artistik të Kol i Dromenos, i cili nuk është vetëm në pikturë, por në arkitekturë e në shumë çka tjetër. Të bisedë dua ta ndaj tani me ju. Që e bën unik Koli Dromeno është se ishte i pari, se para ti nuk kishte në Shqipëri as një piktor. Piktor të artit pamor, të artit kavaletit, sepse ikonograf ka pasur. Por piktor që të mereshin me njeriu, me jetën e përditshme, nuk ka pasur, e ishte i pari. Dhe kjo e bën unik Koli Dromeno. Kjo bën unike edhe Shkodrën. Qytetin e Shkodrës si djepin e fotografisë dhe pikturës realiste. Sepse në për herë të parë erdhi atje fotografia dhe pasaj erdhi dhe piktura realiste. Kjo është bëri pasaj edhe atë që Shkodra të kthehej në një arkiv thesar për ne shqiptarët. Prandaj Koli Dromeno shumë i rëndësishëm dhe prandaj Koli Dromeno meriton vëmendjen tonë edhe meriton të njihet, sepse njihet shumë pak nga shqiptarët. Si janë njerëzit në veprat e Koli Dromenos? Fotografia dhe pasaj piktura sollën atë për banorët e Shkodrës që ata filluan të interesojnë për njeriu e vërtet, për jetën në tokë. Jetën rreth tyren dhe për veten e tyre. Dhe ata kishin filluan të kenë dëshirë të kenë fotografi të tyre, imazhe të tyre. Deri atëherë në rast se historitë e familjeve ishin shkruar me shkrim, tani ata kërkonin që ta dokumentonin historinë e familjes tyre edhe me fotografi. Dhe pastaj, kur i Dromeno që ishte i vogël dhe pastaj ishte më i vogël pra se Pjetër Marubi, kur i Dromeno u kthye nga Venecia, ku e kishte dërguar Ariati që të studionte, dhe filloi të pikturonte portretet e qytetarëve shkodranë, ata filluan të kërkonin të kishin edhe pikturë. Dhe kështu në Shkodër, përpara se në gjithë pjesën tjetër të Shqipërisë, në art, që deri atëherë ishte vetëm ikonografi ose arti që zbukuronte xhamit, e yri fryma humaniste, pra hyri interesi për figurën e njeriut. Ky është botimi, po. Arsye kryesore për cilin ne jemi takuar sot. Ky botim ka qëndruar në duar tuaja për 10 vite, po më tregonit. Për 10 vite, po. Zbulojmë këtu kush mund të jetë në këtë botim, zbulojmë dot kush është vepra e parë e shënjuar që mban në shkrimin e Koli Dromenos? Vepra e parë është vepra e parë që kemi me firmën e Dromenos, sepse i Dromeno ka filluar të punoj pikturë që kur ishte në Venecia, pikturë, dhe më thëmë pikturë në kavaletit, që kur ishte në Venecia në moshën në 16-17 vjeçare, dhe ku punonte në studio në një piktori vendës. Mirë po nuk kemi të dokumentuar cilat janë punët që a i ka bërë deri në 1881-shin, kura i bën portretin e Mati Kodeli, që ishte shok i ti dhe paka shumë bashkëmoshatar me të.
Mati Kodeli Ndronjet dhe Idromeno, nga një fotografi, portrete Mati Kodeli, bën portreti në pikturë të ti. Mm-hmm. Dhe ky është portreti i parë realist që ne kemi me firmën e autorit. Mm-hmm. Ekziston ende portreti? Ruhet diku? Patjetër, portreti është në Galerinë Kombëtare të Artëve. Mm-hmm. Është në gjendje të mirë? Është në gjendje të mirë. Është ka diçka, domethënë ka shkrimet që ka pak a shumë vëndet të fshira që nuk lexohet mirë një shënim që ai ka bërë për Mati Kodelin, po vepra është në gjendje të mirë. Tashi sidomos dhe është restauruar dhe ka dalë në dritë gjithë ajo bukuria e portretit siç e ka bërë Idromeno. Kush janë disa nga veprat e tjera që ne i trashëgojmë sot në gjendje të mirë të autor? Fatmirësisht janë disa kryevepra të tij dhe ruhen në galerinë Kombëtare të Artëve, që është portreti motrës tone, tabloja Dasma Shkodrane, portreti i gruas Idromenos, autoportreti Idromenos, dhe disa punë të tjera, mbesa dhe nipat e ti, dhe një tablo e formatit, e para tablo shqiptare e formatit të madhë, që quhet Dy Rrugët, dhe që është në Muzeun Historik në Shkodër. Ajo ka qenë mjaft e dëmtuar, është gjetur në një gjendje vërtet të mjerueshme, por është restauruar në vitet 70, fundi i viteve 70, nga Instituti i Monumenteve të Kulturës këtu në Tiranë, dhe pak a shumë ka marrë formën e pikturës origjinale. Dhe është një tablo që ka shumë vlera për ne, për njohësit, për studiuesit e artit, po dhe për publikun që i shikon, i kërkon ti njohë dhe ti shikoj veprat e Idromenos. Si publik dhe ndoshta naiv, përse ne njohim masivisht motrën tone? E njohim të gjithë, edhe nëse nuk dim autorin dikush, po e di që shqiptare të pakten. Pse kështu me atë vepër? Është një portret që të ngjall një pyetje, ka mister në veten e saj, po kur e nje kush ishte Antonia, kur e nje si është rritur, kur nje familjen e saj, origjinën e familjes e tjerë e tjerë, dhe familjen e ngushtë të saj, pra bashkëshortin e këtiu, ti e kupton që ajo ishte një grua, jo një grua e mbyllur shkodrane e asaj periude, po ishte një grua që kishte dhe ndjenjën e humorit, ishte një grua sepse dinte dhe shkrim dhe këndim, i ati e kishte quar në shkollë, kishte mësuar dhe shqip, dhe të shkruante dhe të ledonte, po kishte pra ndjenjën e humorit dhe ajo sikur luan një rol. Ajo, ato e ne e shojmë jo thjesht si një grua që pozon para vllajt të saj, po e shojmë si një aktore që luan një rol më vlerë. Përse e ban velin kështu? Përse e ka shikimin në atë drejtim? Për mendimin tim, Antonia ishte martuar me një italian, me Andrea Scagnetti, që kishte ardhur nga Italia në Korfuz, nga Korfuzi, më në fund në Shkodër, ishte mësues, jepte mësim, pra. Ishte dhe një nga mësuesit e Koli Dromenos, dhe i shoqi, kur që martuar me të, kishte vënë një kusht që ajo të mos vishej përdit me kostumin tradicional si që visheshin gratë e Shkodrës. Edhe gruaja e Idromenos deri Savdiq, pra deri 1921, është veshur me kostumin tradicional të gruas katolike. Kështu që Antonia vishej si gratë europiane. Mirë pa jo pati dëshirë që ta kishte një kujtim një fotografi të veshur me kostumin tradicional, të cilin të gjitha gratë shkodrane katolike e merrnin në paj, e kishin të padiskutueshëm. Dhe Idromeno, që atëherë ishte fare i ri, ishte 23 vjeç, i bën një fotografi, po në atë kohë Idromeno punonte në studion e Pjetër Marubit, ku mësoj dhe fotografin, ai nuk ishte laboratorin e vetë, akoma nuk ishte hapur studion e ti, e hapi disa vjetë më vonë. Kështu që ai ka bërë një fotografi Antonias, dhe pasaj nga fotografia ka bërë portretin në pikturë. I pëlqeu shumë fotografia, kur e pa të stampuar, sepse i pëlqeu poza që ajo kishte marrë. Dhe Antonia, duke qenë edhe grua me humor, si që tregohet, duke qenë një grua që këndonte në festat e familjes, kur bënin, duke qenë një grua që ishte pak më ndryshe nga gratë e tjera të
kohës së saj, kur ka veshur kostumin shkodran, për mendimin tim, asaj ka lindur ideja të luaj dhe rolin e një gruaje të mbuluar. Dhe ka marrë velin, e ka bërë, ka marrë qëndrimin e një gruaje që... Dhe njësi shkodrane. Që është mbuluar, që mbante të vel. Sepse në atë kohë dhe gratë kristiane dhe gratë muslimane, kur dilin në rrugë, duhet ishin me vel të mbuluara. Ngelen ende gjëra për t'u thënë, pasi lexuesi e mbyll të gjithë librin. Ka ende, mendon se ka ende gjëra për t'u shtuar? Veprat e Idromenos, pasi fatkeqësisht, mbas vdekjes së tij dhe gruas tin, ai nuk ishte trashëgimtar të drejt për drejt, sepse një djalë që ka pasur i vdiq që kur ishte fare i vogël, por familja e tij, e nipi dhe mbesave të tij, ka pasur personalitete në gjirin e saj. Dhe mbas 24-s, shumica e këtyre antarve janë burgosur për arsye të ndryshme, për arsye fetare, politike, e këtion. Kështu që ata që mbetën, ishin gratë dhe fëmijët, dhe ato jetuan në shpinë e Idromenos, sepse mbetën edhe pa shpi një pjesë e tyre. Dhe duke mos e ditur vlerën që kishin shënimet e ti, vizatimet, pikturat e ti, ato ose janë keq përdorur, ose janë shitur pa mbajtur shënim se ku janë shitur. Kështu që janë akoma, mungojnë akoma për studiuesit, lista e plotë e veprave të Idromenos. Dhe gjykoj që ky libër është një vlerë e shtuar për gjithë ata që duan të njohin jo vetëm historinë e artit, po historinë tonë, sepse kalon e gjitha në këtë botim. Dhe është një vlerë e shtuar gjithë kontributi juaj në figurën e tij.